Ishte koha kur filmi ishte një zë e rëndësishëm për kulturën, ku hidheshin para për të shprehur ideologjinë komuniste. Për vdekje e Kalit, do të ishte filmi që do të thynte barriera, i pa censuruar, i lirë, një lloj si 400 kuajt që vrapoi në fillim të filmit, kështu nisi të krijohej vdekje e Kalit. Filloi pa censurë, asnjëri se kishte mundje ke filmi. Organet e pushtetit asaj kohe ishte PPSH-ja në pushtet. Nuk i biten mend se që thoshën du 400 kuaj në vend më, sepse nuk e kishin idenë se çfarë filmi po xhirojnë. Duke menduar që un po xhiroj një film pro komunizmit. Sa ashtu deri atëherë ashtu kishim xhiruar. Edhe në fakt ky ishte një sfidë, si thosh. Një gjë që si thuhet me gjune sot, me i prepa në pesë, për nuk e pishë ma në fare, sepse të regohet të vërtet. Në qofë se ka i gja aktuale këtë film, është që ato që e drodhen, edhe këtu është gjithë goditja që kam bëru, që veshën gjaketat shtë mrapshë. Gjaketat zakonisht astarin e ka blu, këte është e kuqe, edhe ato fitun. Në kush diti ta drejti, unë kam qenë shumë rebel në kino studio, asë i ditë komunistë, pa asë në familje s'kam pasë. Nuk i fusë gjithë komunistit në i thesë, kuptohet. Por nuk jam pishmanë për atër që kam menu edhe i kam thënë edhe i kam folë shumë e zëtë lartë. Vështërsit ishin të mëdha, filmi ishte papara dhe konceptet e regjizorit ishin kaq moderne. Palek. Ashtu si kur se nisi dhe filmi, më thatë që nuk ka pasur financime në atë kohë, ka qenë e vështirë. Asë sponsor, asë gjë, asë iqë. Kishte vetëm pasion, dashuri për kineman, deri edhe qarqafët, më onda bulku i soli, ti më thokë, më se duhet cilë dhe qarqafët nga shpia vetë, se s'kishim asë qarqafë, në kishë në studio, që ti më bëllushim krevate, o gjirun dekore, jo. Dhe më thënë ishin në kushte anormale, me thonë drejten. Dashuria për filmin i bëri sërish bashk për të ndarë me ne emocionet e një produksioni që i ka mbijetuar kohës e që vazhdon të përcjell mesazhe të mëdha për të mos harruar të shkuarën. Dhe me një emocion artistik të jashtëzakonshëm, përveç pjesës së historisë së dhimbshme që s'duhet ta harojmë dhe s'duhet ta harojë njeriu, është e turpshme ta harojmë. Kjo tregon atëherë që ne nuk kemi ndjenjë. Ne, ose kemi kotë shkurtër, kemi bërë shumë afat shkurtër në kujtes dhe nuk në takon, sepse s'jemi vetëm ne, kombi jeton, brezat vazhdojnë dhe jetojnë dhe do quen shqiptarë dhe duan historinë e tyre të vërtet. Ky film është emocionalisht më i realizuar i për kohën. Që në këtë film punuam me shumë dashuri, me shumë përkushtim. Ishin fondi, në më thënë, gjithë shkaje, dhe e bëm nga pasioni, nga dëshira për të bërë një vepër, sepse skenari ishte shumë i mirë, dhe nga që ishte për herë të parë, shfaqje për para publikut, hapej një tjetër, kupton, horizont.